Të gjitha me zebet, pa përjashtim, që të gjitha e kanë ndalu me rru mjekrë. Që është fillim po ja them këtë fjalë? Të gjitha. Edhe Hanefit, edhe Malikit, edhe Shafit, edhe Hanbelit, dyrët për tim shelit që është në fillim, për të regoj, kur kun s'ki me gjithë fjalë që e ka leju mimshu zhilet ose me rru mjekrë. Diskutimi mesin e dietarëve ka qenë në shkurtimin e mjekrës sa bën më u shkurtu. Ama rrumja, kjo s'ka qenë hiq fare tem e diskutimit në mesin e muslimanve të parë. Sa Resulullah s.a.s. tha, men raghaba an sunneti, felejse minni, kush nuk ponën me sunnet timin, aj s'ashtë prej me. Aj nuk është prej me. Rrumja mjekrës është kundështim me pejgambert e Allahut, se që të gjithë pejgambert e Allahut kanë pas mjekë. 124.000 pejgamber janë konë mjekrosha. Qështu kanë marakat ata që sunë me mjekë, mi qëjtë mjekrosha. Pejgambert e Allahut janë konë me mjekra. Dhe tha, Allahu Teala në lidhje me këtë çështje na tregoi se si ishte Haruni alayhi salam, kur i tha Musës alayhi salam, i cili u nervozu, pse populli i vet kishte prek, kishte bë një veç prej ari dhe adhuronin atë, dhe prej nervozës e kapi Musën alayhi, e kapi Harunin, vllahun e tij dhe pejgamberin Allahut Harunin alayhi salam, e kapi për mjekër dhe për floke, i tha jabna ummi, o vllau im, o biri i nonës time, për me i kalzu që e ka pas vla prej nonës, se na gjdo njonit i them vla, me po vlat nonës e ka pas, tha, mës më kap, tha, për mjekër edhe për flok. Mës më kap për mjekër, se së koni rru, ka pas mjekër. Dhe kjo është në kundështim me traditën e sahabëve, që mbi 100.000 sahabë i la Resulullah s.a.s. ditën, kur e boni haqin lam të mirës, disa mujtë të shkurt para vdekjes e ti, vetëm disa mujtë. Qka tha, kur ju majti të bim atyne, as një sahabi nuk ka qenë i rrum, o musliman, as një. Ta një jetën, me të dhonë Allah i ymrin e nuhit a.s. e të ademit a.s. nimi e vjetër në rënafsh, munohun me gjithë një argument që sahabët e kanë rru mjekrën, kur më nuk dalë që gjithë. Veç një bjerë. Asë një s'ki me gjithë. Ama që sahabët kanë pas mjekrët ma dhe plët. Për shembë, Ebu Bekri radiallahu anhu tregohet që e ka pas mjekrën e ma dhe. Ebu Bekri radiallahu anhu tregohet që e ka pas mjekrën e madhe. Po ashtu tregohet që Hazreti Omeri radiallahu anhu e ka pas mjekrën e madhe në l'Isabe. Ibn Hajar al-Asqalani tregon në librin e tij l'Isabe. Dhe sa mjekra Hazreti Aliut radiallahu anhu ka qenë aqe gjanë prej supit të dja, prej shpatës dja dhe në shpatën e majtë të kone gjanë. Hazreti Aisha kur bënte be, najherë bënte be pasha atë që i ka zbukuru mashit me mjekrat e tyne. Shaj Burnis. Dhe një prej pikave, po ashtu që pse ndalohet rrumja e mjekrës, është pse ngjashmëri me gratë. Dhe pejgamberi alayhis salam e ka ndalu dhe i ka mallku ata të cilët përngjajnë grave dhe gratë që përngjajnë burrave. Dhe ka anë në Bukhari dhe në Muslim që Resulullah s.a.s. njoni pse ka pa të përngja si gratë të veshë dhe posilat si e ka përzon për shpis, edhe Hazreti Omeri e ka përzon dhe ka thonë mame dhe samë përzini për shpis këta që i përngjajnë gratë. Kome njës mërë me përzonë na, sa mashti sot o me vodhë këtë ne, e i ka flëkt këtu për mrapë, e sa femna sot që mi bo këtë ne femna dhe që jënë bo kretë mashallah futbalira, dveshta në farme e kanë majica, që mi bo këtë ne, si cilën tash me përzonë. Në qësi zamani me ardhë, subhanallah. Prandaj, këtë thonë ulemaj, argumenti më i madh i ngjajshmëri së mashkullit me një femë nuk o veshja, sa është mjekrë. Prandaj, ai që përngjan me femën është i malkum, prej Allah dhe Resulullah, sallallahu alaihi wasallam.
Këtë fjale ka thonë kanë Dehleviu, këtë fjale ka thonë Sheikh Albani, këtë fjale ka thonë Sheikh Bimbazi, Sheikh Uthemini dhe shumë ulema të tjerë. Po ashtu është imitim rrumja mjekës, është imitim me qafirat. Allahu Teala na ka ndalu neve mi ju përngja qafira. Allahu Teala na ka ndalu neve mi ju përngja qafira. Na ka urnu neve me i pasu sahabët e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, mirë po na ka ndalu mi ju përngja ju muslimanve. Andaj tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam, shkurtoni musteqet edhe rritni mjekrat tuja. Pastaj e tha, mos ju përngjani jahudive dhe krishterve, shkurtoni musteqet dhe lëshoni mjekrat e juja. Pastaj tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam, transmetim që e transmeton Abu Davudi dhe të tjerët, men të shabaha bi qaumin fa huwa minhum, kush i përngjan një popullit ai është prej tyne. Jo hoxh, është adeti arabëve u konë kjo punë, me ty jam, mos të shinkon që to hadithe. Ama nëse është hadithi, mos përngjaj me ta. Nëse hadithi zoti jam ka urnu, s'ka më adet. Ja, s'ka adet ma. Adet o, papuqet arabëve që shkan hes shkreti, nashta është adet. Mi po kur të kërcnën, kur të thot mos i përngjaj jë muslimonit, del prej suazave të adetit, vla jam musliman. Prandaj, nuk është më adet i arabëve, për është i badet dhe urdhëres e formës së prerë që e bën në derejën e farzit. A nëse t'interesë se qëfar ka thonë Ebu Hanifja, rahimahullah, qëfar ka thonë mezhebi Ebu Hanifës, rahimahullah, atë dhe gjenë njërë të shpej do t'i citoj se qëfar ka thonë Ebu Hanifë dhe ulemat e Hanifë, Ebu Hanifës. Të Hanefit është ndalume me dëshmu njëri që s'ka mjekë, sot dëshmitar për një qahë dhe për shqit bleri. Dhe kur i ka ardhi kush i rrum, Ebu Hanifja ka thonë largomani para syve se s'pëdu me e pa, ka vepru ashtu si që ka vepru Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Po ashtu, dë gjoni për shamu imam Serkasi, ka vdej 490 hijri, e ka librin e madh, kitabën më pësut, thot, i lartësum është Allahu që i ka zbukuru meshkujt me mjekrat e tynë. Alaudin el Kasani, vdiq 587 hijri, librin e ti të njohur Bedaju Sanae, këtë janë librat që janë baziket me dhebit Hanefi, thot, rrumja konsiderohet masakrim i ftyrës, se Allahu Teala i ka heshu mashit me mjekrat e tynë. Hanefit e kanë konsideru masakër me imshu zhilet ftyrës së njeriut. Po ashtu Burhanuddin el-Marghinani, në librin e ti të njohur el-Hidaja, thot, i sëri ka vdek 593 hijri, thot, rrumja e kokës, e flogëve, të femrat, është masakrim, sikur që është rrumja e mjekrës të moshit. E ka ndalu për i ka me sam gratë me rru flokët e tyne, me bo frizur, edhe me i rru, sikur do shejton ka kongtar qafiri që i kem pa, e rrujnë kokët e tynë. Është ndalume dhe qëtë masakrim. Ka thonë njëjtë është gjyna i saj, si kur me, dhe me qa që ka konsideru normal me full për rrumjen e mjekës që gjyna, ka dash me të kalzu që gjyna e kanë gratë me rru flokët e tynë, si kur gjyna i rrumjes së mjekës. Të janë Hanefi, libe të Hanefive jem të i ledzu. Po ashtu Kemaludin, Ibn El Hummam, në librin Sharh Fethil Qadir, thot, sa i përket shkurtimit të mjekrës, më pak se sa një grusht, e kanë leju shkurtimin e mjekrës, po kanë thonë një grusht, qka del për fundin një grushtit e shkurton, qka më pak se një grusht, në goqa kanë thonë, Hanefit, kanë thonë, kjo është ajo çfarë bëjnë sot perëndimorët dhe muslimanët që kanë jetu në viset e perëndimit afër qafirve dhe burrat hermafrodit. Burra hermafrodit i thënë aty në mashëve që quhen gjuhën arabe khuntha, s'është as burra s' femën. S'ka epsh mashkullor. Dhe është trajtohen me trajtim të posaçëm ose që i quhen midit janë haduma. Thotë këta janë sikur hadumat janë. Subhanallah, këto fjallët me zhebet anefi, shalas nanin hoxallar ton. Po ashtu Fakhruddin Zelai, cëri ka vdek 710 hijri, thët, mjekra është zbukurim për mashit. E ka përmen të binë në haqaik.
Po ashtu Bedruddin el-Aini, thot, mjekra lëshohë deri sa ta arrije shpeshtësinë e saj dhe madhësinë e saj. E kini pa do 2 mm lëshën, kom shumë mjekër uqë. Unë kujtoj sa është parruaj njëri. Ka arru më rrua. Im shën maqinë 2 mm, e le që tu ka pak një vi, pak si zimi, do? Edhe kujton se ka shumë mjekër. Kjo mjekër që ta një filmave, o trolanë. Mjekër, o mjekër, që kanë folë lemaja, me shti gishtat në tëne, me i fërku, kanë kalzu që shmirët abdesti. Mjekra hoqës, që du që pëfëllë, është cërtan nga ta saj që du të mukonë. Krasu me mjekët Rasulullah s.a.s. edhe sahabët me gamë e sahabë. E që kam i thonë aty në s'ka kërkund asë një kime me Jakob që shtu në mi thonë, atë këshyri një kime të mjekërës, se ka kërkund, thëtë kom shumë mjekër, për më sërrejo të rëllanë. Se s'ka lidhjet e ti, mu qujtë, ajo me sele mjekë. Pande kanë thonë ulemoje, deri sa të bohët e shpesht edhe e madhe. Po ashtu të njëtë fjale ka thonë, në Bahrur Raik, Zeinuddin ibn Nujejm, ka vdek 970 hijri, dhe ka qujtë masakrim rrumjen e mjekres, po ashtu në Bahrur Raik, vëllimi 2.382 faqë. Ali el-Qari, i cili ka bërë spjegim të Sahih Buharit, po ashtu thëtë duhet me lëshu mjekren dhe deri sa të arrije shpeshtim të madhë. Dhe thot, ka vdek 1014 në Hijri, rrumja mjekës të tësot është simbol i mushrikve të cilët s'kanë bëjnë kur gjo me dinin e lotan. Dhe komën halapën nuk përdu, sikur që është El Haskefiu, sikur që është Tahtawi, sikur që është Seharën Furi, e sikur që janë edhe shumë ulema Ibni Abidinin hashjen e vetë, të gjithë një zërit jënë, ndalohët kanë thonë rrumja e mjekës.